Mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në emisionin Kënga Juaj. Shkodra, jemi në frekuencën tonë 2 MHz, nuk kemi ndryshuar asgjë, vetëm se son të kam ardhur. Në dy ditët e para jemi bërë dy. Në fund, pas shumë lajmërimesh. Mirë mbrëma Glodi. Unë nuk kujtova të vija në radio. Mirë se erdhe për sonte. Mirë se erdha për sonte, se tani do të lajmëroj vetëm kur do vi. Mirë, ndërkohë, Glodi, më thuaj pak si ka qenë kjo fundjava dhe fillimjava për ty. Ka qenë shumë e ngarkuar, them të drejtën, me shumë projekte. Më të fundit kanë qenë në Prishtinë dhe në Maqedoni. Okay, në Prishtinë kam xhiruar për festat e fund vitit, kur kam bërë edhe një duet. Dhe më pas si kam... Si shkoj xhirimi? Shumë bukur, shumë bukur. Bashkëpunim ka qënë? Po, një bashkëpunim i cili do të vi shumë shpejt. Do të kemi mundësi të shijojmë para festave të fund vitit. Pa tjetër, besoj që do dalim më për para. Ti gëzojmë dhe me këngë. Po nga ana tjetër ke moderuar në Maqedoni? Po, kam moderuar festivalin Balkanik. Si shkoj aty? Shumë bukur, shumë mirë. Një djalë nga Shkodra, Arsenj Muça, një djalë shumë i talentuar. Kështu që ishim e gjithë Shkodra atje. Bukur shumë. Forca Shkodra, pa dashur të bëhemi lokalist. Vjen mbrëma për kampionin ton Sadik Dardani, që nuk mungon asnjëherë. Vjen mbrëma për Lush Gori, Marku Nika, Jarena Kondreu dhe Genti Piraci. I përshëndesim që gjithë miqtan që janë bërë pjesë e programit Kënga Juaj. I falenderojmë që po na ndjekin live në Live Radio Shkodra. I ftojmë që të bëjnë edhe pjesë e radios, sepse vetëm pak minuta do të jemi pjesë e live-it. Për të kaluar më vonë në radio ku do të na dëgjojnë normalisht të gjithë dëgjuesit të radios, siç dëgjojnë gjithmonë, të cilët janë edhe të rregullt dhe normalisht edhe nëpërmjet komenteve në Instagram që i lexojmë. Shpëtim Lilia Demovi dhe Enos Noshi, mirë mbrëma. Ndërkohë kanë është kjo hapësira informative e parë. Patjetër do flasim, do bëjmë pak showbiz, kështu që ke dëgjuar për të që vendin e Loredanës në koncertet e Mozik dhe Getinjo se zuri një këngëtare në fakt tjetër, sepse sigurisht Mozik dhe Loredana nuk janë më bashk për më shumë se një muaj, ka njoftuar ndarjen, jo vetëm jetën private, por edhe në ato profesionale. Tani a është e drejtë që kur ndahesh nga jeta private të ndahesh dhe profesionale? Ne kemi rastin e ABA-ve që u ndan pasi u martuan së bashku dhe përsëri kanë pasur vite që kanë vazhduar karrierën së bashku. Të them të drejtën, varet gjithmonë nëse ka diçka që ja vlen për të vazhduar edhe për të mos u ndar edhe në karrierë, po besoj që të dyve nuk është se ju ka interesuar shumë ajo pjesa karrierës për të nuk vazhduar. Pjesa më se në primare, fund të gjithë shikojnë benefitet. Sigurisht, nëse ishe mësuar që në përture dhe koncerte ti shinim gjithmonë bashk, tashmë ato po vijojnë karrierën profesionale vetëm. Por nëse Loredanën deri tani e ke parë të vetme në për koncerte, Mozi ka vendosur që të ftoj Kidën. A mund të kemi ndoshta diçka me Kidën? Po, mund të kemi ndoshta ndonjë bashkëpunim, pavarësisht edhe bashkëpunimi. Flasim ndoshta ndonjë. Jo, nuk ndodh. Them se nuk ndodh sepse Kida është nga ato këngëtarët që nuk e bën fare publike jetën e saj private dhe normalisht është shumë e rezervuar dhe duket që nuk është një njerëz që bën shumë ose merret me flirtime, sidomos me preferon të mua më duket që Mozik nuk është një tip për Kidën. Kida më duket një vajzë shumë se nuk është çfarë ka Mozik është një djalë si më gangster, si më ndoshta të duket që ai nuk është shumë e këmbë në tokë dhe të duket sikur është ekzibicionist më tepër se sa duhet. Dhe Kida të drejtën pavarësisht edhe se Mozik tashmë ka krijuar familjen e tij pavarësisht se nuk jeton më me Loredanën, ai ka një vajzë dhe Kida nuk duket vajzë që i pëlqen shumë skandalet dhe që ka qejf që të bëhet pjesë e tyre. Po ku i diën ndoshta Mozik mund të jetë partneri i Kidës? Jo vetëm në skep, partneri okay, në jetë. Okej, lajm tani. Nuk i diet asnjëherë, kështu që ku i diet. Kjo nuk është era parë. Që ata do të performojnë bashkë pasi më herët ata ishin pjesa On Records, nuk e dim nëse ndarja me syrë. Bashkëpunimi i tyre ka qenë shumë i suksesshëm në fakt. Po. Okej, dalim. Ama prantimet si ke maj. Ok, bukur e kjo. Mirë, kjo ishte sa i përket partnerës së re të Mozik, por në skenë, sepse thamë, flasim pak për Gigi Hadid, sepse duket sikur është rikthyer edhe një herë në krahët e Zayn Malik. Okej, okay, mirë, Gigi Hadid rikthehet në krahët e Zayn Malik, por çfarë po ndodh? Është folur, është folur shumë për këtë dy në fakt, po ja që ndodh që ndonjëherë rikthehesh tek dashuria e vjetër dhe kështu, me sa duket ka ndodhur edhe për Gigi Hadid pas ndarjes me Tyler Cameron në tetor. Gigi Hadid po përflitet për një rikthim në krahët e Zayn Malik. Një burim për
E-News është shprehur se gjithmonë ka një vend special tek Gigi për ish këngëtarin e One Direction dhe së fundmi ata kanë filluar të komunikojnë sërish. Gigi dhe Zain janë përfolur për lidhjen që në nëntor të 2015-ës dhe më pak kohë më vonë e bën atë publike. Marrëdhënia e tyre ka padur shumë ulje ngritje, për herë të fundit ata u pan bashkë në janar, ndërsa pas Gigi u hodh në krahët e Tyler. Megjithatë, raporti me të ka zgjatur vetëm 2 muaj dhe mbasi tani Gigi po kërkon të rikthej shkëndijet e vjetra. Mund të rikthesh shkëndijet e vjetra? Po, ndodh. Mund të ndodhë që të rikthehen? Mund të ndodhë, besoj se mund të ndodhë, pavarësisht se ne kemi edhe rastin e Selena Gomez me Justin Bieber që u rikthyen edhe një herë, pavarësisht se Justin u shpreh që ishte shumë i lumturuar që ishte me Hailin, pastaj u kthye dhe u martua me Hailin, pastaj Selena Gomez publikoi këngët të cilat ia dedikoi. Ata e kanë kthyer në një showbiz të vërtetë, më duket sikur është një showbiz i vërtetë tek ata. Showbiz i vërtet, por duhet marr parasysh edhe janë shumë të çuditshëm dhe normalisht edhe artistët kanë ndjenja të cilat nuk e dinë as vetë se si ti menaxhojnë, edhe frymzohen nga këto ndjenja, kështu që prandaj dalin edhe projekte shumë bukura se hyn në këtë gjendje melankolike, në këtë gjendje e çuditshme. Ndoshta po kanë përshtypjen duan edhe të jetojnë sa më gjatë tek fansat e tyre, sepse ne kemi edhe këto deklarata kundërshtuese, të cilat kanë bërë edhe së fundmi, por nga ana tjetër, për cin edhe kemi folur në kënga juaj, por nga ana tjetër flasim pak për Young Zerkën, i cili ka punuar në një EP prej 5 këngëve dhe projekti i parë i tij nga ky album pritet të publikohet në datën 22 nëntor. Pra do të thotë që Young Zerka do të dalë me një album. Duket sikur Plodi në fakt është harruar që këngëtarët mund të bëjnë dhe albume, sepse jetojmë në këtë epokën digjitale dhe them, duket se është harruar Plodi. Nisha të thoja jo tani sa. Jo. Është harruar në fakt kjo ideja që këngëtarët mund të nxjerrin albume. Po, por nuk funksionon shumë ideja e albumit në Shqipëri. Ndodh që një tip albumi nxori Elmana, nxori Tuna, pavarësisht se nuk funksionojnë më albumet sepse dikur albumet kanë funksionuar, janë shitur kudo. Tani edhe nuk funksionojnë shumë sepse nuk janë as vende si. Jemi në epokën digjitale, kështu që. Jo, jetojmë edhe në epokën digjitale, por nuk kemi as super fuqi siç janë për shembull vendet të tjera. Për shumë mund ndodhin në New York që këngëtarët publikojnë këngë, kanë albumet e tyre që më përpara duhet të blejnë të gjithë fansat albumet dhe i blejnë sepse janë shumë banor dhe janë shumë njerëz të cilët pëlqejnë muzikën e tyre dhe normalisht ndodh që blejnë albumet dhe i dëgjojnë, duan t'i dëgjojnë sa më parë, kanë edhe fansat kanë një konkurrencë mes tyre. Dhe kjo është e vërtet për herë të vërtetë, po nëse si më duket ky Young Zerka së bashku me Ronela Hayati dhe Samantha Caravello si çifti Justin Bieber me Selena Gomez dhe Hailey Baldwin. Unë nuk e di nëse Samantha ka qenë ndonjëherë me. Jo. Samantha do të thonë, nuk është me Young Zerkën, po ishte po shoqe me Ronela. Të njëjtin tip konflikti thua ti. Është shumë e çuditshme, po në gjithë këtë rrëmuj, ajo që nuk ka dhënë absolutisht asnjë Ronela ka qenë më e tërhequr edhe nuk ka dhënë asnjë përshtypje, edhe vetëm ka thënë ma keni bërë si dashur Samantën edhe nuk ka folur më tej. Sa interesante ky lajmi për Diana Shabani, në fakt po, moderatorja. Po, e kam lexuar në fakt. Dhe paska shpërthyer ashpër ndaj një ndjekse në rrjetet sociale, e cila i ka përdorur fotot në aplikacionin Tinder për gjithë ata që nuk e dinë. Tinder është aplikacioni që ti kërkon të flirtosh me njerëz të tjerë dhe Diana kërcënon vajzën me emrin Francis, teksa e parë lajmëron se nëse do ta gjej do të bëhet pishman që ka lidhje. Po kjo është edhe shumë kërcënuese kjo moderatorja. Dhe me që qenke dhe fakultetit të mjekësisë do ta shpjegoj anatominë në lushnjë, thot Diana. Tinder është një nga aplikacionet ku edhe mund të gjejnë pra, të dashur vajzat edhe djemt mund të gjejnë. Edhe djemt, se jo vetëm vajzë. Po në këtë rast më të thoja të para tani, vajzat. Duhet thënë që personat e famshëm për hirë zvërtetës e kanë dhe këtë pjesën po themi të pasojave që u përdoren fotot. Absolutisht, përdoren fotot dhe kur je një personazh publik duhet t'i pranosh gjitha këto. Është normal ky reagim i moderatorës që ka bërë me kështu lloj kërcënimesh tani? Jo, je figurë publike? Jo, unë mendoj çdo njeri normalisht ka mënyrën e të reaguarit vet, por tani, që nuk zgjidhet asgjë, më mirë ti zgjidhësh gjërat në heshtje dhe nëse ti do që Francis t'ia mësosh anatominë në dushnje, mund t'ia mësosh në heshtje. Mund të përpaktë se po thojë nëse do t'ia mësosh anatominë
fëmijë në lushtje mund t'ja mësosh në Tiranë pa vajtur në lushtje. Vjen vet Francis. Sigurisht edhe ca rrugë. Mirë, përshëndesim edhe mish që na kanë ardhur së fundmi. Jemi drejt fundit të hapësirës vizive, sepse sigurisht në radio do të vazhdojmë. Është Ded Lekëndrejaj, Elidon Alaj dhe Florin Daka. I përshëndesim shumë dhe Ded Lekëndrejaj na shkruan mirëmbrëma një këngë tropojane që ne nuk kemi mundësi ta japim, ta transmetojmë sepse nuk transmetojmë muzikë popullore. As të folklorit, si është muzikë moderne. Jep një preferencë tjetër dhe ne këtu jemi për ta plotësuar. Mirëmbrëma për Reka Selmanaj, Lush Goli, faleminderit që na përshëndet, po më vjen mirë që është nga kthyer Klodiana, por po më bëhet çefi që po i bën shoqëni Marios se mbeti vetëm në studio. Unë jo, sa vaj bash të filloj këtë emision. Të them të drejtën, i ndodh vetëm ditët kur nuk jam mund të mbetet vetëm, se pastaj kur vjen Blerta, Blerta është shumë e rregullt edhe nuk e lë asnjëherë vetëm. Jo, ç'është e vërteta, ne e rëndësishme është çdo nat vin tek audienca jon dhe nuk ka rëndësi nëse e mban jo, Mario, Klodi apo Blerta. Jo, nuk e lini ju vetëm Marion. Sepse jeni shumë të mirë edhe i bëni shoqëri më gjatë mirë. Më të mirë. Dashnor Kraja, mirëmbrëma, për pak mendoja se mos kishte ardhur Dashnor Diko, po jo, është Dashnor Kraja. Mirëmbrëma Dashnor, ndërkohë Petrit Gjinaj. Ti të ngjaj ka shumë bukur sa thua këtë. Po provoj një herë. Po. Mirëmbrëma për Orkest Toska, mirëmbrëma për Marin Lulashi, për Selma Dibërn që e përshëndes shumë. Je gati të lexosh. Elvetina Garo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Lush Gole që thot Klodiana mos ma kurseni një këngë për atë shokun që jeton në Amerikë, por nuk i flas direkt. Jo, e përshëndesim shumë Nardin. Mirëmbrëma për të gjithë, po tani është momenti mos e përcojnë natën e mirë. Për miqtë e live-it. Okej, mirë, do të kalojmë tashmë vetëm në